Në zgjedhjet e nëntorit, votohet për lirit Amerikanë, theksoj presidenti Joe Biden gjatë një aktiviteti me përkrasit e ti në Atlanta të Gjorgjas. Para zgjedhjeve para prake në këtë shtetë të martën, a ju kujtoj votuesve politikat e rivalit të ti Republikan, ish presidenti Donald Trump mbi të drejtat e abortit. A jerdhe në detyri vendosur për ta përmbysur ligjin Roe kunder Wade. Në fakt, a imburët me këtë, a je përmbushi dëshiren e ti dhe shtetet po miratojnë masat që kriminalizojnë mjekët, duke të tyruar viktimat e përdunimit dhe incestit të largohen nga shtetet e tyre për të marrë ndim, tha Zoti Biden. Por Gjorgja, shtoja i, mund të ndihmoj në mbrojtjen e të drejtave riprodhuese të grave. Më siguroni një kongres që mbështet të drejten për të zgjedhur dhe ju premtoj se do të rikthej ligjin Roe Kunderweight, ta Zoti Biden. Ish presidenti Trump bëri gjithashtu fushat të shtunën, por në Gjorgja në veri përëndimore ku kritikoj ashë për fjalimin e presidentit Biden bi gjendje në vendit. Pavarësisht Republican... nëse je e republikan, i pavarur, apo demokrati shgënyër nga të cilet ka shumë, mi afton të shorë gjendje në të mershme të vendit. Mashtru e si Joe Biden foli për Ukrajinën para se të fliste për Amerikën. Joe Biden nuk duhet i flas Amerikës me zemrim. Amerika duhet i drejtojt ati me zemrim, tha Zotit Trump. Ish presidentit dënoj gjithashtu politikat e migracionit të presidentit Biden dhe përmendi i vrasjen e studentës së infirmieris Laken Riley më 22 shkurt. Ajo dyshot se uvran nga një emigrant nga Venezuela që hyri jasht lishëm në tokën Amerikane. A ishte një emigrant e jasht lishëm që nuk duhet të ishte në vendin tonë dhe nuk do të ishte kur në nudheqen time. Biden i ka zbatuar një politik që të huajve të palishëm që hy në shtetet e bashkuara, u jep imunitet nga dëbimi, tha Zoti Trump. Presidenti Biden, i cili përdori shprejhen i palitëshëm gjatë fjalimit të tim bi gjendje në vendit kur ju referua vrasësit si të dushuar të zonjes Riley, më vonë kërkoj i falje, dhe të shtunën mbrojti politikat e ti të migracionit. Kam prezentuar një plan gjithë përfshirës për të regulluar sistemin ton të migracionit, për të asiguruar kufirin ton, për të ofruar një rrug shtetësie për të pa dokumentuarit dhe familjet e tyre, punëtorët e fermave, punojnë si të elpsor që në ndihmuan gjatë pandemis dhe që janë pjesë strukturës e strukturës së komunitetit ton, tha Zoti Biden. E përbashta e komenteve të fundjavës së të dy kandidatëve presidencial ishte theksi të ekdomës do shmëria që votuesi të dalin për të votuar dhe të ndihmojnë ata në marjen e kandidaturës së partive të tyre për president. Ju kërkoj që të bashkojni me ne, në misionin tonë fisnik për të ashpëtuar vendin ton. Së bashku do të atë i për gjithmonë maktin e presidencës së Bidenit të azotit Trump. Presidentcy Ës një betej për shpirtin e këtij kombi, mes atyre që duan ta të tërhiqin Amerikën prapa dhe atyre që duan ta shoqën vendin drejt së ardhmes ta Zoti Biden. Të martën mbahen zgjedhet paraprake në Hawaii, Mississippi, Washington dhe Georgia. Sigurimi i të gjithë delegatëve ose vetëm një pjese të tyre mund të sigurojë të dy rivaleve kandidaturën e partive për president.